Po, Peter, po, kam një një vajzë, Peter. Kam një. Kapterr Behari përgjigjës pra gjithë propin dhe Pietri, një i dënuar me 25 vite në burgun e Burrelit në komunizëm. Janë dy personazhet kyçe të Shfaqjes që vjen premier në teatrin Metropol me tekst dhe regji të Stefan Çapalikut. Partia të popër të e, të përkthesh mirë, qarë, pa gabim. Shfaqja vjen si zbërthimi pasojave të një shoqërie që jetojnë në diktaturë për gati 5 dekada. Ne jemi një shoqëri e molepsur me kulturën e dyshimit. Kemi kulturën e mohimit, që është si pasoj e kulturës dyshimit, dhe ajo që farës ma keqja është të jetuarit në dy jetë paralele. Komunizmi na ka mësu që të kemi një jetë në shtëpi dhe një jetë jashtë shtëpie. Këto dy vija paralele nuk janë taku asnjëherë. I dënuari ngarkohet nga komanda të përkthej materiale sekrete për llogaritë e Komitetit Qendror, ndërsa Kapterri joshet nga kujtimet e konsullit anglez që vinë në Shqip, duke nisur të projektojë një jetë paralele që i vishet imazhit të banakire Lizës, e që çerr moralin komunist të propaganduar dhe një herë është tregon bartjen e komplekseve të shoqërisë nga e shkuara. Ervin Belerin, mas pari që lun rolin e Kapterr Beharit, në këtë jetë dyfishe zgjohen ato elemente të nëndëshme që janë pjesë të subkonshit, që janë pjesë e mungesës e lirisë individuale, qojnë kokë dhe kryojnë një figurë si që është Kapterr Behari. A mendoj se ky rol e pasuron tanë galerinë e roleve të Naun Shundit, sepse kemi për herë të parë një të kaj një figurë shumë emocionale. Shfaqja ngjitet në teatrin Metropol të premten të shtunën dhe të dielën me Naun Shundin, Ervin Bejlerin, Enisa Hysen dhe me muzikë të Andi Kongos. Yeah.